Përshëndetje. Sot jemi për të trajtuar bashkë një temë shumë interesante dhe të rëndësishme për të ardhmen tuaj në lëndën qytetari klasa e 8. Tema është grupimet e profesioneve. Rezultatet e të nxënit të temës janë nxënësi, nxënësja shqyrton grupimet e profesioneve dhe llojet e punës që do të eksplorojmë më tej në secilin prej grupimeve. Tregon rëndësinë e njohjes së llojeve të punëve dhe të grupimeve të profesioneve dhe shpjegon ndërvarsinë e të gjitha llojeve të punëve me studimin dhe trajnimin për to. Siç të gjitha na ka ndodhur që në vegjëli, kemi menduar të bëhemi futbollist, apo balerina, këngëtar, aktore, doktoresh, president, presidente. Dhe ne marrim njëri për të bërë dikush, për të marrë një profesion, për të realizuar të që si cili prej nesh realizon në jetën e ti. Dhe në figurë, në slide, na jepet pikërisht një numër, një lloj shumëllojshmëri në profesionesh. Nga mund ta fillojmë që nga inxhinieri, inxhinierja, apo doktori, doktoresha, kuzhinieri, kuzhinierja. Në këtë rast kemi dhe shumë lloje të tjera në profesionesh që kanë të bëjë me edhe shumë lloje të tjera shërbimesh që na do të shikojmë bashkë në vazhdimësi të temës. Temën e kaluar ne kemi folur pak për markën dhe ju mund të krijonit markën tuaj duke dhënë ide. Dhe në këtë temë ne do shikojmë se si mund të na ndihmojë njërit për grupimet e profesioneve për të zgjedhur atë çfarë është shumë e rëndësishme në jetën tonë, puna dhe profesionin që do bëjmë në të ardhmen. Për të bërë zgjedhje të duhura për të ardhmen tuaj, ju duhet të dini edhe llojet e punëve që ekzistojnë në një komunitet. Llojet e punëve ndahen në grupime profesionesh që janë grupe punësh që kërkojnë aftësi të ngjashme dhe industri që prodhojnë produkte të ngjashme. Në rastin tonë kemi shembullin e një grupimi profesioni që ka të bëjë me shërbimin e transportit, i cili përfshin drejtuesit e taksive, mjetet e transportit, të mjeteve të tjera të transportit, si toksor, ashtu dhe detar. Si dhe futen në këtë lloj grupim profesionesh, profesionet e mirëmbajtjes së këtyre mjeteve të transporti. Së bashku, këto formojnë një grupim profesionesh. Ju mund të sillni shembuj të tjerë të grupimeve të profesioneve. Për shembull, më vjen ndërmend tani dhe për situatën është grupimi i profesionistëve të shëndetësisë, që nuk ka të bëjë vetëm me mjekët dhe me infermierët, por ka të bëjë me të gjithë ata që punojnë pikërisht në këtë sektor. Në sektorin e shëndetësisë, duke filluar që nga shoferët e ambulancave, sanitarët, mirëmbajtësit e të gjithë mjeteve të spitaleve apo të ambulancave, kanë të bëjnë me të gjithë ata që ofrojnë shërbimin pikërisht në këtë rrjet. Dhe vazhdojmë më tej, të gjitha llojet e punëve kanë vlerë dhe janë të nevojshme për zhvillimin e komunitetit. Në periudha të caktuara ka individ që disa lloje punësh i duken më të pëlqyera ose më të rëndësishme se disa të tjerë, por shoqëria nuk mund t'i plotësonte të gjitha nevojat e saj për mallra apo për shërbime. Nëse njerëzit do të kërkonin të bëni vetëm doktoresh apo doktor apo këngëtar, këngëtare, futbolliste apo futbolliste, do ketë nevojë edhe për ata që merren me mirëmbajtjen e ambientit apo jo. Apo dhe për ata që kanë të bëjnë me zhvillimin dhe realizimin e industrive të ndryshme, në fabrika, në uzina, në blektori, në buqësi, gjithashtu. Gjithashtu, shoqëria nuk do të kishte mundësi të siguronte punë të gjithëve. Që ne të marrim vendime me vlerë për të ardhmen, është e rëndësishme të njohim të gjitha llojet e punëve dhe grupimet e profesioneve. Pavarësisht nëse janë apo jo të pëlqyeshme, pjesa më e madhe e punëve arrihet vetëm përmes planifikimit, arsimimit dhe të ushtruarit e vazhdueshëm. Për këtë arsye, hapi i parë për planifikimin e së ardhmes është njohja e interesave dhe aftësive tona. Pra ne duhet dim se çfarë interesash kemi dhe çfarë aftësish kemi.
si dhe ato që nevojitin për punë të ndryshme që mund të kryejmë nesër. Duke njohur punën dhe aftësitë tona, ne mund të zgjedhim edhe lëndët e shkollës që janë të rëndësishme për karrierën tonë dhe të mësojmë më shumë për të arritur qëllimet tona në të ardhmen. Secili prej profesioneve ka është lidhur me një grup lëndësh të caktuara që i zhvillojnë aftësitë për të realizuar përfshirjen në këtë profesion. Çdo punë është tipike për një komunitet. Për këtë arsye, komuniteti ka nevojë për aftësi dhe njohuri të ndryshme, nevojë për harmonizimin e aftësive dhe njohurive të gjithë anëtarëve të tij, dhe që të gjitha punët që pëlqejnë do të jenë të dëshirueshme për individët. Dhe ja ku e kemi realizuar informacionin sa i përket grupimit të profesioneve. Tani na lini disa pyetje. Pse një komunitet ka nevojë për të gjitha llojet e punëve? Sepse dhe veprimtarit që zhvillohen në komunitet janë të shumëllojshme. Pse në për ne është rëndësishme që të kemi informacion të plot për të gjitha llojet e punëve në komunitet? Për të arritur të bëhemi pjesë e njërit prej grupit të punëve. Çfarë